Marrëdhëniet e shteteve të bashkuara me Izraelin, duhet se kohët e fundit është rritur pak kritika dhe amerikanëve sa i përket disa deklaratave të asaj pjese ekstremiste që është në qeverinë Netanyahu. Ka kritika sigurisht, në praktik nuk janë përkthyer në praktik. Qeveria amerikane nuk ka bërë asgjë kundër lëvizjeve të Izraelit. Po veprojnë në praktik amerikanë. Duke ndjekur edhe mediat izraelite brenda tyre, brenda qeverisë ka diskutime të shumta se çfarë do ndodh post Hamasit në Gaza. Nuk ka një objektiv të caktuar. Çdo ditë ka mendime të ndryshme nga ministra ndryshëm, pjesa ekstremiste i thotë që duhet të largojmë gjithë palestinezët, të rivendosim kolonitë tona. Ka një pjesë tjetër që është më moderuar, thotë që Izraeli nuk ka asnjë interesin strategjik në Gaza dhe kjo është e vërtetë. Izrael nuk ka interes strategjik në Gaza. Në Gaza në pikpamje strategjike. Në fakt, gjithë pjesa tjetër e botës kërkon dy shtete. Pra dy Gazën shtetet, e shikon si pjesë Palestinës. Kjo është zgjidhja e Izraelit. Kjo është zgjidhja më mirë dhe gjithë duke përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vetë presidenti Biden e ka bërë të qartë disa herë. Absolutisht, por në praktik, me fjalë ka bërë qartë, por në praktik nuk kanë bërë gjë. Dhe unë mendoj që në këtë moment zgjidhja e dy shteteve është jemi në kufitet të pamundurës. Sepse thashë që Gaza nuk ka asnjë interes strategjik për Izraelin, por Bregu Perëndimor ka interes strategjik. E para sepse Izraeli ka kolonizuar masivisht, sot është rreth 30% e gjithë popullsisë së Bregut Perëndimor janë hebrej. Me këtë ritëm unë besoj për 15-20 vjet maksimumi do arrin 50%, në momentin që kalojmë 50% e popullsisë në Bregun Perëndimor, nuk ka më diskutim për dy shtete. Dhe e dyta, Izraeli në terminologjinë ushtarake, Izraelit i mungon thellësi strategjike. Në kuptimin që nga deti mes dhe tek fillimi i Bregut Perëndimor janë vetëm 12 kilometra. Pra nëse një ushtri e sulmon Izraelin nga Bregu Perëndimor, Izraeli nuk ka ku të rrihet. Dhe për Izraelin në doktrinën ushtarake është shumë e rëndësishme të ketë thellësi strategjike. Dhe Bregu Perëndimor shërben si një lloj thellësi strategjike. Pra e pa në këtë kënd vështrim nuk ka asnjë shans, le të themi që Izraeli t'i japi, le të themi shumicën e Bregut Perëndimor një shteti të ardhshëm palestinez. Me ta them që është shumë e vështirë krijimi i dy shteteve është thuajse i pamundur. Por Shtetet Bashkuara dhe gjithë bota e prezantojnë si opsion sepse nuk ka opsion tjetër. Praktikisht nuk ka asnjë lloj zgjidhje tjetër. Është opsion i përhershëm. Është opsion i vetëm që asnjëherë nuk merr zgjidhje. Është opsion i vetëm tavolinë, por që Izraeli nuk ka asnjë lloj qëllimi, thash, qoftë për arsye strategjike, qoftë për fetare historike të tjera për ta realizuar në praktik, sidomos me këtë qeveri që ka sot, sidomos me Benjamin Netanyahu, që është në krye i cili ka thënë gjithmonë që nuk ka asnjë lloj interesi në këtë rast. Mbështetja amerikane është e pakufishme për Izraelin, ashtu ka qenë gjithmonë dhe ashtu do vazhdoj të jetë. Është thënë sulmi ndaj Izraelit është një lloj vije e kuqe që ka amerikanët dhe ata do mbrojnë absolutisht Izraelin në çdo lloj sulmi në linjën e mesme. Interesante janë sjelljet e vendeve fqinj, por që ndajnë edhe të njëjtin besim fetar, se përgjithsisht në linjën e mesme ne kemi parë që kur ngrenë sensibilizime, ngrenë nga besimi fetar. Pra Jordania, Egjipti, këto vendet e tjera sa i përket asaj çfarë po ndodh në Gaza. Shkoj, ato kanë reagimin më shumë në fjalë sa në praktik. Në praktik janë gjithë në linjën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Arabia Saudite, pavarësisht çfarë deklaroi, lejoi Shtetet Bashkuara të shfrytëzojnë bazat që kanë në Arabinë Saudite. Jordania ka dekada që në një linjë me Shtetet Bashkuara, kanë baza amerikane në Jordani, në Katar ka baza amerikane, në Bahrein ka baza amerikane dhe kur vjen momenti për të për të pranuar ose për të lejuar amerikanët të shfrytëzojnë bazat, të gjithë vendosen në një linjë. Dhe duhet të kuptuar edhe një gjë që Hamasi është një organizat e mbështetur dhe është një kraj thuash i Iranit. Dhe për shtetet arabe rreth rrotull Izraelit është një emirpritur shkatrimi i Hamasit. Pra, është emirpritur të mërzitur ashtu si jo, është emirpritur dhe shkatrimi i Hezbollahut, ashtu siç është emirpritur dhe shkatrimi thash i regjimit të Ayatollahëve në Iran. Prandaj ato në teori, si thua, në fjalë sigurisht mbajnë këto lloj qendrimi sepse popullsia arabe ka një lloj ndjenje simpatie atje për vuajtjet e palestinezëve në Gaza për në Bregun Perëndimor. Por logjika e interesave të ftohta, si thua, gjeopolitike tregon që për shtetet arabe ajo që po bën Izraelin duke shkatruar Hamasin është një përfitim. Një njëjta gjë mund ndodhë nëse nesër Izraeli fillon të shkatrojë Hezbollahun, pra do jetë një përfitim. Edhe nëse amerikanët fillojnë të shkatrojnë regjimin e Ayatollahëve në Iran, dhe kjo do të jetë një lloj përfitimi. Pra vendet arabe në rreth rrotull të Izraelit shkojnë sipas logjikave të interesave të ftohta të shtetërore dhe i përmbajnë këtyre interesave pa diskutim.